zbrazjen masive të vendit. Një politik kriminale e frikshme që po e lë Shqipërinë pa shqiptar. Sot jemi rreth 1.500.000 shqiptar në Shqipëri. Kjo duhet na bëj të gjithë të dridhemi dhe të reagojmë. Së dyti, mendoj, në kundërshtim me gjithçka që thonë fallxorët, analistët e banaqeve televizive të Tiranës, që s'ka opozitë, opozita është e dobët, opozita nuk frymëzon. Pulevardi tregoi që ka opozit, që opozita frymëzon, sepse ndryshe nuk do të ishte mbushur ashtu si u mbush. Dhe mbushet në kohën kur ka ngelur 1.500.000 shqiptar në Shqipëri. Dhe e treta dhe më e rëndësishmja, ka një parti demokratike e bashkuar, e unifikuar, dhe ka një kryetar të partisë demokratike, kjo është Sali Berisha. Protesta tregoi që Berisha frymëzon, Berisha i nxjerr njerëzit në rrugë, dhe i bën të luftojnë për interesat e tyre, për demokraci dhe për një jetë më të mirë për veten dhe për fëmijët e tyre në Shqipëri. Dhe majoranca dhe Edi Rama këtë e di që Berisha është rreziku për të. Ja ka frikën, prandaj e ka çuar në arrest shtëpiak me një çështje të paqen. Dhe shikoni çfarë ndjau sot. Drejtësia e reformuar, e bukura e dheut, u mblodhën bashk spaku dhe gjykata për krimet kundër korrupsionit, e rrotulluan ashtu si ju duhej dhe nxorën Vagjush Dakon nga burgu, e çuan në shtëpi tani, që t'i gëzoi të gjitha ato. Dhe këtë quan, atë që nuk i numërohen aferat e korrupsionit, dhe sa miliona e miliona euro ka marrë nga fondet publike, i ka futur në xhepin e vetë. Atë që janë vërtetuar me fakte, lidhjet me krimin organizuar, atë që janë vërtetuar me fakte, blerja e votave, si që ishte dosja për zgjedhjet e vitit 2017. Dhe spaku që na pretendon që do të zgjidh problemet e drejtësisë dhe do të vërë rend dhe rregull këtu në bashkëpunim me gjykatën, e lën që të kaloj procesi, të skadoj procesi i baraburgimit dhe të dalë si burr i nderuar tani dhe të shkojë në shtëpi. Pse? Se është miku dhe shoku i Edi Ramës. Dhe po sot, çfarë ndodhi? Po gjykata kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, GKKO-ja, duke qenë se dëshiron ta zvarrisë procesin e Berishës, e shtyu edhe një për një herë tjetër. Nuk shkon gjykatësia atje të përmbushi detyrimin e saj. Pse? Se duan të mbajnë Berishën në arrest shtëpie të izoluar, që ai të mos kryej aktivitetin e tij politik, që ai të mos shkojnë kuvendin e Shqipërisë, që ai mundësisht mos marrë pjesë asë në zgjedhjet që do vinë vitin tjetër. Dhe pse? Sepse e kam frikë. Pa çështje, një rast i 10 viteve përpara, i hetuar 3 vite rresht, pa paraqit asnjë fakt, asnjë provë, dhe arrestojnë. Kurse ata tjerët i lënë të livadhisin me detyrim paraqitje për afera
miliona e miliona euro, si që është ajo e shëndecis, kurse Berishën e akuzojnë se i ktheu pronën pronarve, legitim, një detyrim, jo vetëm i Partisë Demokratike, por i gjithë shoqërisë shqiptare, për ato krime që ka bërë komunizmi ndaj klasës së pronarve. Dhe thuaj pastaj që kjo çështje nuk është politike. Dhe ndaj Partisë Demokratike dhe Berishës nuk bëhet luftë. Për shkak të frikës që kanë nga opozita dhe nga Berisha. Sot mbushen plot 60 ditë që kur gjykata e lartë ka marrë vendimin për ta kthyer çështjen e simboleve dhe të vulës Partisë Demokratike në gjykatën e apelit. Dhe ju kujtoj edhe diçka tjetër, që Këshilli i Gjyqësorit, Komisioni i Vettingut Gjyqësorit, ka shkarkuar gjykatën e apelit, sepse mori vendim në kundërshtim me ligjet, duke e kaluar vulën dhe simbolet Lulzim Bravës. Dhe gjykatësit të cilët gjendën patën kurajon që ta shkruajnë këtë dhe ta marrin këtë vendim, nuk lejohen të zbardhin vendimin. Ka një afat kohor 30 ditë që duhet ta zbardhin dhe ta çojnë gjykat apelit. Sot kanë kaluar 60 ditë. A do t'i lëmë ne ata që të cilën kështu me 600.000 votusit e Partisë Demokratike në 14 maj? Prandaj ka ardhur koha që edhe këtyre gjykatësve dhe gjykatës lartë dhe gjykatës apelit, e cila nuk caktoi datë, sepse thotë unë nuk caktoi dot, duhet të më vijë vendimi i zbardhur që caktoi datë për ta shqyrtuar çështjen. Pra, këtyre gjykatave që sillen si selit Partisë Socialiste, këtyre gjykatësve, sepse ka edhe gjykatës ndershëm, edhe prokuror të ndershëm, po këtyre që janë fanatik të Partisë Socialiste, komunista 24 karat, duhet t'i tregojmë vendin. Ndryshe, ata do t'na nëpërkëmbin dhe do t'na rikthejnë regjimin që rrëzuam në 1990. Prandaj të nderuar qytetar, të vazhdojmë të jemi në krahët Berishës, sepse duke mbështetur Berishën, duke mbështetur Berishën, kemi mbështetur rigjallërimin e opozitës, e cila sot është bërë një forcë e aftë për ta rrëzuar neodiktaturën dhe për cil demokracinë dhe një pushtet të ri në Shqipëri. Ju faleminderit.